Me zgjerimin e mundshëm të shumicës, alternativa si kanoset rreziku që disa rresor t'i shpëtojnë nga duart. Televizioni 21 mëson se Ministria e Shëndetësisë që udhëhiqet po nga kjo parti, është e para që do të kalojë në udhëheqjen e Aleancës për Shqiptarët nëse bëhet pjesë e qeverisë. Po ashtu TV21 nga burimet e tij mëson se AŠ do të mund të zgjidhë mes Ministrisë së Drejtësisë dhe Bujqësisë, me të cila drejton LSDM, mes asaj të arsimit dhe mjedisit që aktualisht janë të BDI-s. E nëse eventualisht Aleanca për Shqiptarët kërkon dy resor nga e njëjta parti, atëherë LSDM e BDI mes vete do të bëjnë këmbime të resorëve. Kryeministri Dimitar Kovacevski vazhdon të mohoj se kanë diskutuar me kreun e opozitares Arben Taravari për ndarjen e kulaçit. Koga se pravi koncept na vlada, toa ne znači dali nekoj će odstapi mesto ili nekoj će prezeme odreden resor, se raboti za pravenje na vlada vrz osnova na vrednosti, vrz osnova na programa, vo koja što svekoja politička partija treba da prezeme odgovornost vo odreden resor. Dokolku dojde do konkretni razgovori za влезна алијанса во владата, тогаш секако дека сите ресори ќе бидат нормално разгледани, да се види кои се предностите, кои се афинитетите на одредена политичка партија во одреден област. И пјуетур пър зъра че альтернативës мун ти мерет Министрија е Шендесис, секретари генерали кса и партије Зечиря Ибрахими нук коментој, пасти тасе на декларата дзюртаре Ковачевски дhe Таравари нук кам погуар пър хюрје на АШС на Чевери. Кјо пун че дикуш фаш дикон дëшире дhe не дуат дјет мереми ме дëшират e... Këtila për shak sa atëheri bje që të mësë përnim fare për të meremi me të shirat e të tjera. Nga Aleanca për Shqiptarët thonë se deri tani nuk ka pasur ndonjë takim ose bisedime për ndarje resorësh. Nëse ka ndonjë interesim nga qeveria ose subjektet e tjera për takim, do të bëhet publike çfarë do qoftë tema e bisedimeve. Informacionet për ministri dhe emra konkret janë të rësisht të pavërteta dhe sensacione mediatike. Dje kryetari alternativës Afrim Gashi e ka takuar kryeministrin Kovacevski. U diskutua për aktualitetin politik, duku undalur në veçanti në implementimin e marveshjes politike të nënshruar mes alternativës dhe LSDM-s vitin e kaluar, e duku i dhënë shtytje zbatimit sa më të shpejtë kësaj marveshje. Në takim është biseduar edhe për mundësinë e zgjerimit të shumicës parlamentare dhe bashkarisht është konstatuar se HPRH nuk ka ndryshuar asgjë në pikpamje të numrave të shumicës. Javën e ardhshme pritet të takohen liderët e partive qeverisëse bashkë me përfaqësues të opozitares Aleanca për Shqiptarët.